Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Futi këmbët njëherë në javë në uj dhe uthull, ja që farë ndodhë me trupin tuaj. Uthulla është një element që mund të gjendet ku do. Kur është fjalla për këmbët, është reguar se uthulla, dimon në zgjidhjen i disa problemeve si aromat e pakëndshme, këmbajt letit dhe shumë më tepër. Vetit e acidit të uthullës dimojnë për të zbutër lukurën e thatë të këmbëve, duke zidhur kështu problemin e këmbëve të plasaritura. Uthullë arfron shumë përfitimet të mrekullueshme, thjesht duke e përdorur atë njëherë në japë në këmbë, ndonë se era e saj mund të të rrëqë shumë, funksionon me të vërtet dhe dëshmit e njërzve e konfirmojnë atë. Betë mos arroni se kjo produkt do të ndimoj të eliminoni bakterë dhe mikrobet që gjende në bollëk në këmbët të uaja. Uthula, ashtu si shumë njërez dhe din, mund të përdori për të luftuar problemet e frimarjes, të tretjes dhe madje dhe të humbjes në peshë. Ndërmjet përdorimeve të tjera të uthullës dhe mollës, mund të kujtojmë disa. Në andimon të luftojmë së boktin, lejtëson dhimbje të fytit, eliminoni erëra të këqiet të shtëpison dhe zvogëlon erën e keqet të këpucëve. Por ne do të flasim për një dush këmbësh me uthullë molle. Sigurisht që tashmë keni dëgjuar për këtë teknik dhe për përparësit që siel. Varsësirë se si e përdorim atë, rezultatet mund të jenë të mrekulueshme. Dushi i këmbëve me uthull molle, duhet të bëhet me ujtë të ngrot, dhe gjë e me është që nëse ne preferojmë, ne mund të shtoj merza, ose madje dhe kripra aromatike, dhe rezultatet janë të jarëzakonshme. Ju do të vini re se si këmbët tuaja, bëjnë më të buta, dit pas dite. Të qara të shduken dhe largohet aroma e pakënçme, tipike e këmbëve. Ngrojni ujnë dhe në 15 ose 18 gradë, Vendosën i këto ujnë në njen dhe zhyt një këmbët tuaj, duke është një gotë u thullmolle. Nëse preferoni, ju mund të shtoni disa pika, vaj esencial, livandoje, për të përmirësuar erën dhe stimuluar gjumin. Lërë një këmbë të zhytura për 15 minuta dhe ju nuk do të shgënjeheni. Uthulla e molës është një ndër ata produkte që di bërës, që nuk duhet të mungoj kur në guzhinën tuaj, edhe pse përdorimet e saj e te i kalojnë hapsirë në gatimit dhe shijimit. E pasur me kalcium, magnez, potas, flor, fosfor, vitamina ta, B1, B2, B6, C, E, acid cetik, pektin, beta karotene të tjerë, kjo produkt është pa diskutim, një depo vlerash ushqyese, që mund të përdor njërë pasere në ritualin e përkujdesjes së fityrës dhe trupit. Këtu do të mëstoni për përdorimin e uthullës së mollës, që ndoshta nuk e keni dëgjuar ose praktikuar më parë. Si që dini, këmbët janë pjesa me ekspozuar gjatë verës. Shapkat me gisht dhe sandalet janë shumë komode. Kjo është e vërtet, por ekspozojnë këmbën tuajnë dhe e plurit dhe rezeve të djelit. Ne ju propozojmë të fusni një këmbët në njën me uthull molle për 30 minuta dhe rezultate do t'ju habisin, ja cilat janë përfitimet e këtive primi. Lufton myku në këmbës dhe thonjë të e zverdhur. Uthulla e mollës ka në përmbajtjën e saj acid acetik, i cili ka veti antibakteriale dhe anti-inflamatore, të cilat eliminojnë mikroorganismat që shkaktojnë këto probleme. Në një enë, shtoni dy filxan kafeje uthull molle dhe ujtë të vakët dhe fus një këmbët për 30 minuta. Ky veprim duhet përstëritur tre her në javë. Eliminon lythat e këmbës. Lythat e këmbës ndryshojnë nga ato të duarve. Ato janë mas lëkure e vdekur, të cilat shfaqën kryesisht gjatë gjithë gjatësisë të së shputës. Shtoni uj dhe uthull mode në një legen dhe lini këmbë të pushojnë për 30 minuta. Më pas tajni me peshir dhe fërkoni pjesën e lythave me top pambuku të njëmur në uthull, që të son kruarit e këmbëve dhe neutralizon nërën e keqet të tyre. Kruarit në këmbë shkaktonë si pasoje që regullimit të pe hashit të lukurës së sajt, ose si pasoj e rritjes së baktereve në këtë pjesë të trupit. Ndish një praktikën dhe do të shpëtoni nga këtë problem, e cila është një praktikë efektive edhe për të eliminuar erën e keqet të këmbëve, kryuar si pasoj e përdorimit të këpucëve jo komode, materialeve të papërshtachme dhe djersitjes të tepërt. Uthulla e molës është e njërë për vetit e saj anti-inflamatore dhe nëse keni dhimbje këmbësh, fryërje apo ojntje, ajo që duhet të bëni është të rzyt një këmbët në një legen me uthull molle. Raporti duhet të jetë një me dy, uthull uj, mund të shtoni gjithashtu disa luk qaj, krip, dhe në këtë përzirje t'imba një këmbët për 20-30 minuta. Largon njerën e pakonçme. Në një legen me uj, hid një sot buke dhe uthull molle dhe zhyte një këmbët për 30 minuta. Pasit i ke një shpëllar këmbët, do t'i ndjeni të freskëta. Trajton infekcionet fungale. Thjesht përzini gjysmën e një fil gjanë uthull molle me dy lukë krip dhe shtoni në një legen me uj të ngrot. Zhytin i këmbët në të për 10 minuta gjdo dit. Kjo përzirë do të vrasë bakteret që mund të shumohë në lukurën e këmbëve tuaja dhe do të trajtoj problemet me mykun e thonjve. Trajton lukurën e thatë. Një mënyrë për të rigeneruar lukurën e këmbëve është i zhysnin në një legen me ujtë ngrot, ku keni tretur një filgjan me uthull molle mund të trajtoj kalot. Natyra acidike e uthullës së molës mund të trajtoj problemet me lëkurën, si kalot apo mykun. Mund të zhys një këmbët në një legen me u thullë mole të bardë, ose mund të lak një një copë me u thullë mole dhe të avendos një atë mbi kalo dhe të alini për gjatë gjitë natës. Ne të gjithë përbalimi me të njëtim problem si që është gjërësitja dhe më së shumë t'i djersitja e këmbëve tona. Nuk ka rëndësi nëse mba një qërape dhe atlete, ose t'i pa qërape. Këmbët janë vazhdimisht të lagura. Usula e mëllës është e njërë për të mirat e saj, të maht antibakteriale, antifungale, si dhe antivirale. Kjo është arsueja, pse ajo ka aftësit për të trajtuar zbokthin, alergjin, dhe aromat trupore. Zakonisht nuk kemi parasysh që është i të tila, si këmbët e djerësitura, pasi nuk mund të ishojim ato, gjë që nuk është rasti me zbogthin. Si do qoftë, her pasere detoksifikimi i këmbëve do të jëndi shumë dhe do të jetë shumë e shpejt dhe e thjesht. Ata që kam provuar një banjë me këmbë e dinë se sa zbutës mund të jetë për këmbët, pas të ju keni qënë gjagjit ditës në këpuc, ju mund të bëni dushin tuaj të këmpove në mënyrën tuaj. Kombinoni një fil gjanë uthull molle, një fil gjanë krip dhe një fil gjanë krip deti në ujtën zetë. Nëse dëshironi gjithashtu mund të shtoni gjus më fil gjanë livando në mënyrë që të rris një fuqin shërru që ka. Aftësia e ti e fuqishme, janë perfekte për trajtimin e problemeve që kanë në thënë tuaj të këmbës. Ju vetëm duhet të mba një kishtë rinë tuaj në një pjesë të uthullës së mollës dyherë në ditë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo ditë, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndani këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.